Nëpërmjet një deklarate të shpërndar për mediat Kreu PD Shkodër Gjefteta Muli ka shprehur edhe një herë mbështetjen e kandidatit Xhemal Bushati për Bashkinë Shkodër. Pozicionimi im është përtej personale se në asnjë ditë angazhimi tim në krahët e Partisë Demokratike nuk kam kërkuar asnjë përfitim personal. Kjo më dallon nga shumë kush që sot I është vërsulur institucionit të opozitarizmit me gurë dhe vrerë. Ndaj çdo lloj konstatimi të pavërtetë të qasit, I kujtoj angazhimin tim ndër vite, por dhe për krahin. Kam qenë dhe jam në mbështetje të Partisë Demokratike si institucion dhe si shpresa e shkodranëve ndaj së keqes më të madhe. Edhe në qofshë e fundit, do të mbetem gjithmonë antar I më thjeshtë I Partisë Demokratike. Politike në asnjë moment nuk e kam konsideruar përfitim personal dhe të momentit, por vullnetarizëm dhe kontribut në shërbim të Shkodrës. Thirrja ime vetëm në këtë fushat është ajo që kam kërkuar gjithmonë, vota për kandidatin e Partisë Demokratike, vota për Xhemal Bushatin, thekson Amuli.